Pasisht dashiri për mes një sër kronikash ne dojmë derin detaj dhe kësa i shpje. Një prej shpive më të komentuara, një mishmash ose një amalgam mitesh, të vërtetash, komentesh, ndoshta dhe paranojash, që lidheshin me faktin që në këtë shpi banon dhe jo vedem njeriu më i fuqishëm me regjimit komunist, po njeriu që ekzekutoj pjesën më të madhe të shokve ti dhe të njerëzve tjerë të regjimit. Duket se brënda saj ka pasur gjithmon një mister, si që mbështilte të gjithë liderit komunist që rethon, që jetoni në blok të rethuar nga një numëri madhë rojës të armatosur dhe asë një qyetar i Republikës Shqipërisë që nuk ishte punë me bloku, nuk lejoj të unë të brënda saj. Është e para erë që kamerë unë deri në detajet e kësaj vile që ndë sot gjendet në zemër të blokut duke ruajtur në 85-90% saj mobilimin autentik të kohës kur diktatori jeton të brënda saj. Ajo që është e çuditshme është që në këtë listë, të lutem anëzir dhe një listën, pjesa më e madhe mbeten ashtu siç kanë qenë. E gjithë godina ku banoi mbreti Zog si president dhe si mbret më pas është e njëjta, mobilimi ndryshon. Po deri dhe tavanet janë identik, pallati mbretëror ose pallati brigadave është identik siç është ndërtuar në vitin 1940, vila në blok Enver Hoxhës është identik, po thuaj se siç ka qenë kohën kur Enver Hoxha ka banuar aty me një ndryshim të vogël, vila 30 në momentin që ne kemi filmuar është eksakt siç ka qenë. Kemi filmuar krevatin ku kryeministri Mehmet Sheu vrau veten dhe më pas Sali Berisha vrash kornike kohës është identik siç ka qenë dhe vila 4 është një moment autentik saj në vitin 2005, pra kur aty banonte presidenti Alfred Mojsiu.